أفتى الله عز وجل: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. أو يونيارز، أو يونيارز، يو مكاس، أيو رماك، أيو أتي برسيان، أيو إنديان، تاتي زمان تاسي كوه، أيو مسلمان، أيو مسلمان، أيو تشيفوت، أتكشتر، بوديستا، كي دنيا، أو يونيارز تاتي زمان تاسي كوه، بوتيكتي زمان تاسي كوه، اذكروا نعمة الله عليكم. برکوتانی تمیرات الزوت بتتسلات وكا بغاتوار وكا ندروار متو وكا بايسر متو الله دالو نمار نياز كوتانی تمیرات الزوت دالو براتا بي فاقت بد ارگومنت بي متفورتا برمار نيريو تك افرتيتا بولم يسيل تيترت ارگومنت دشمي پا فوتر دتاين شكينسه janë qështet e përdiqme, në metat dhëntit e përdiqme, mja kujtu, më thanë mirë, bërë. Kësht ka botë të në këtë forë, kësht e vakë të atë dësy, e kësht e vakë këtë gjohë, e kësht e vakë të menë, kësht e vakë këtë bukëri, kësht e vakë këtë lëkurë, ka shtë bukur, e këtu flëkë ka shtë bukura, kësht e vakë këtë zë ka shtë bukur, e kësht e vakë të vekë, o, ju njerës, sahi mirë e ki, mirë e ki Allah, andaj për kujtajt mirë atë zëti. Mëse bëmë ahus, për bëhë rëbë falinderus, në itë madhët Allah. Bëhë rëbë falinderus, në itë madhët Allah, për të mirat e shumëta më të cilat ajtë ka pajisër me to, të ka begatuar me to, o ju njerëz. La ilaha illallah. E njerëzit nga njëherë, ma dje dhe shumëherë, takë se ratli. E spravan Allahu, e që sprova është pjesë jetës, e spravan Allahu edhe nga pak pjesërisht, anë shëndeta nga ona sociale, familjare, shëqërore, anë pasunijaj, e spravan edhe anë që ato të qia i përmërmeni, që ato sprova i përmeni, përmeni, sa që krej, koka tina, e mendja tina, e zemra tina, shpirti tina, mahbeti tina me të tjerë, fjellori ti, që të silët. Marova, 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 kush pun ma ketë se unë si ka, kadal, kadal, ja, ja, kërkosh, kërkosh. La ilahe illallah, Muhammed Rasullullah, problemet i mija s'kanë fund, dhe ke një anë i hoqë, jo gatë, po maj, ma shumë i këmë problemet më jenë ma gjënë, të sa që jenë ma gatë, qatë shumë që i këmë, esë për dy këmë janisë. Hajtë bismillahirrahmanirrahim, kërë janisë ashtu i besenës paske. Po probleme të ua dikosht i banë që të në kra dhe se mërvesh, la ilaha illallah. Kujtëja mërët mirat e Zotit mërë. Kujtëja mërët mirat e të madhët Allah. Je maru me jesë pëkim, ma mërë se. Asë një natë nuk e kalove, urijët e majtë barkën, e të rëtulluë në djahtë të majtë. A me kajtë vetën që s'pa të mërgjumi pa bukë, a me i kajtë e vladë që ata nuk i mërgjumi dhe ma hecës aty. Ma mërë. Së shumë të mirën e ka dhënë Allahu, la ilaha illallah. Ja, e juhën nësë, dhëkuru një amet Allahi aleikum, o ju njëzë. Përkujtoni të mirën të Allahu të ndajush. Një mëslimën të përkujtojmë, por me gjithat e pranina që në jena të mangët. Por me gjithat e elhamdulillah, thejmë, elhamdulillah, elhamdulillah. Dhe naturisht kemë nevojë shumë a shumë me qenë mirë njësë. Dajt ma dhe të Allah, rëbë falinderus, dhe Allahu të zë u gjellë.